Të gjithë janë fokusuar këtë periudhë tek botrori, i cili do të startojë në datën 12 dhe do të ketë edhe transmetime gjithandej. Ashtu edhe në Ora News do të ketë një transmetim maraton për këtë çështje. Do të jetë Nërtili, Enkel Demi dhe Jessica, të cilët merren me këtë punë. Në Channel One do të me kismet shohim çfarë do kemi. Pra do të ketë një hënë të jashtëzakonshme, e cila ka nisur paraprakisht duke u folur për Brazil 2014. Ne kemi zgjedhur, meqense jemi në prag të javës ku nis ja, unë e botërorit. Pas nesër, shkojmë te Genta. Këtë disu të me Genta, këtë qështë. Genta e dashur, ku je? Klevis, përshëndes. Filon botërori. Do sportin. Filon botërori, pikrisht. Kemi vendosur të kushtojmë një vëmendje të madhe dhe të mirë sot botërorit, kur jemi vetëm 4 ditë fakt nga fillimi i këtij evenimenti kaq të rëndësishëm që ka elektrizuar bar botën futbollistike, por dhe tifozat gjithandej. Ti me kë je? Për kë bën tifo? Unë jam me Ilir Hoxhën. Ah, jo, Ilir, jam Ilir Hoxhën si i ftuar. Po, se dia un po me cilën skuadër. Pastaj në botërori ishem me Ilirin. Jo, jo, me jam në lidhje me Ilirin, për botrorin pastaj nuk di, nuk kam në interes. Na tregoje dashur edhe ne shihemi pas pak. Mirë, atëherë, Ilir, faleminderit që jeni One Morning dhe faleminderit që zgjet gjithmonë tema kaq interesante për të diskutuar dhe sigurisht kur vëmendja është kaq e madhe. Edhe unë ju falenderoj, ju jeni një grup simpatik. Veç mas edhe ato të studios, Klevisin dhe Stelën, Stela Ylli. Në fakt nuk po përmendet gjikundi numri i këtyre botrorëve, thuhet vetëm Brazil 2014. Pse ndodh kështu? Ka ndonjë mungesë? E pra, ka një enigmë aty. Thuhet Brazil, faktikisht ky i këtij viti është edicioni 20. Po të kemi parasysh që ky kampionat, ky eveniment botëror ka nisur në vitin 1930 në Uruguay. E deri tani normalisht i binde që të ishin 22 edicione. Është i 20-ti, arsye sepse në vitin 1942 dhe në 1946, si rezultat i luftës së dytë botërore, dy kampionatet botërore nuk u zhvilluan. Është ky shkaku dhe dy kampionate, edhe ndoshta e sfumohet, jo, e kanë emëruar si botëror Brazil 2014. Është, domethën kjo besoj se do të jetë arsyeja, sepse gjithandej thuhet, nuk thuhet për shkak kampionati 20 botëror, po thuhet botëror Brazil 2014. Po, pra, domethën. A do të mundemi ndonjëherë ne të jemi në botëror? Dhe në fakt sa produkt shqiptar kanë në këtë botëror? E vërtetë është se në këtë kampionat, si asnjëherë tjetër në kampionatin botëror të Brazilit që po zhvillohet, fillon tani, si asnjëherë tjetër ne kemi një ekip shqiptar aty. Domethënë nuk jemi të përfaqësuar kombëtarisht, po kemi kombëtarë që janë në ekipe të ndryshme. Domethënë kemi 5 futbollistë janë të Zvicrës, 2 janë të Greqisë, Kone dhe Sotir Nini. Është erdhi ky Mustafi tani si rezultat i një mungesës së Roesit të Gjermanisë. Kemi atë Adnan Januzajn, domethënë po ti mbledhim këto për bëjnë afërsisht një ekip kombëtar. Sa kur do jemi ndonjëherë të gatshëm. Po ndoshta ne kemi filluar të ta mendojmë edhe këtë. Edhe këtë perspektivë të përfaqësimit të kampionatit botëror. Gjithsesi ne kemi dhënë atë dëshirën, sepse edhe përfaqësuesja jon po ta kemi parasysh, domethënë kemi 10 vjet që të paktën tentojmë. Disa herë kemi tentuar për të vajtur deri në eliminatore, deri në aty në vendet e kreut të grupeve të eliminatore. Gjithsesi finalen e kemi patur jo pozitive, na ka ndëshkuar dhe edhe kemi vajtur prapë në fis, kur i thonë në vend të tretë në fundi asen. Unë mendoj që po bëhet një zhvillim, vetë këta shqiptarë që janë në këtë kampionat botëror, vetë këta janë një tregues që ne nuk jemi anonimë, thënë kemi element që mund të, edhe pse ato janë rritur në vende të tjera, po shkaku që unë mendoj që ata janë bërë futbollistë mirë, janë pikrisht kushtet. Këto kushte po tentojmë edhe ne të arrijmë, domethënë kushtet e infrastrukturën futbollistike, po kërkojmë ta modernizojmë, sepse ishin këto kushte që spikatin ku këta futbollistë nxorën edhe talentin e tyre që u bën futbollistë të mirë. Mendoj që ndoshta do të jemi mirë, besoj shpejt. Jemi më shumë me shpresë sesa me vepra. Nganjëherë dhe na vjen keq për botën e futbollit. Megjithatë, si duket atmosfera në Brazil? Sa gati është ky vend për ta mirëpritur një eveniment kaq të rëndësishëm, i cili përposh të gjithave ka edhe shumë shpenzime, apo jo? Është një shtet i tërë që vjen në dispozicion. Brazili si asnjë shtet tjetër, nuk kshu e di, unë paktën që
është i vetmi shtet që ka ministri të futbollit. Po nuk e di ta këtë shtet tjetër. Kjo tregon për një vlerësim, për një respekt që i bëjnë këtij sporti. Edhe kjo është e ndërthurur, është reciproke, nuk e bëjnë kote rastësisht, po sepse është ky sport që rikthen këtë respekt në të ardhat që krijon. Tani kemi sa i gatshëm është Brazili. Brazili po i rritë të vërtetës është një vend me probleme sociale. Vetë shtrirja Brazili është një vend që ka një sipërfaqe prej 8.5 milion kilometra katrore, në atë jetojnë 201 milion banor. Domethënë është një vend i madh, respektivisht tek i 4 ose i 5 në botë, mbas Rusisë, Kanadas, Amerikës mos gaboj, edhe vjen në Brazili. Sa i gatshëm është. Unë mendoj që është i gatshëm sepse këtë të gatshme ja diktojnë kushtet që vendos FIFA. Nëse FIFA do shikonte një situatë që nuk do ishte i gatshëm, patjetër do abandononte, nuk e pranonte. Edhe kushtet e FIFA-s janë aq strikte dhe sa nuk të falin nëse diku që don diçka ajo ndryshon dhe perfekte dhe mirë organizuar apo jo. Po ne kemi dy Brazil, kemi një Brazil që është i dukshëm që bën futbollin, po kemi një Brazil underground, jeta sociale. Konkretisht në postimet që lexojmë tani shikojmë se aty kemi një Brazil të protestave tani. Domethënë edhe këto sindikatet e kanë shfrytzuar këtë situatën e për të tërhequr mendin, për të fituar të drejtat e tyre. Kemi një protestë kombëtare të arsimtarëve, të cilët kërkojnë përmirësim të kushteve, padyshim edhe rritjen e pagës. Po edhe këto sindikatet e tjera të shtetërore, domethënë kanë shfrytzuar punëtoria, sindikatat që janë të punësuar në ndërmarrje shtetërore e kanë shfrytzuar këtë për të përfituar këto drejta, është rasti më i mirë që mund të arrijnë këtë. Domethënë futbollistë që kanë patur dëmtime apo probleme gjatë sezoneve të ndryshme, do të mungojnë edhe në botror apo jo? Është një situatë që ndodh për herë çuditërisht ne patëm këtë radhë, kemi Rojesin, një nga futbollistët e talentuar të Gjermanisë, Frank Ribery, më dhe në Francës, dhe ishte në momentin e fundit që u dëmtua. Forlani, përsërisht nuk do t'jenë që janë kapacitet, janë futboliste që i duheshin kampionatit botëror. Po, për posë këtyre loj futbolisteve që nuk do t'jenë të, nuk janë pjesmarë, se nuk janë të gatshëm në ana shëndetësore, për të teksuar dhe nuk do t'kemi edhe Bejlin, nuk do t'kemi edhe Ibrahimovicin. Këto janë mungesës e rezultati i mungesës e përfajsimit të kombëtare të këtyre futbolisteve ku këta. Rojsh është dëvëncuar nga një shqiptar, me sa dhe? Në Mustafi, ishte një fat, kërta jam në Mustafi, rastin e keq për të shqyzosh për mirë. Edhe bile patëm një prononcim të Mustafit, jam në qelin e 7, sepse në selektimin përfundimtar, Mustafi mbrojës, është los me Sampdorjen, Shkodran Mustafi ka. Në momentin e fundit a i u selektua që nuk do mërë të pjesë, madje u aludua që nuk do të ishte me pjesë e Gjermanisë, edhe ne po, si kombëtare jonë, po prisim mase mbasi nuk do të aktivizoj Gjermania, nuk do të marrë dhe ne do të ishim të gatshëm si kombëtare shqiptare. Është 35 vjeç, Miroslav Klose. Është një rast, le të themi, ku pasioni, dëshira dhe forma mirë fizike triumfon për te moshës, apo jo? Dhe janë të ndërthura të gjitha këto, po që ne jemi tek Klose, jemi një situatë të ti, për post asaj pjesës pasionante, asaj pjesës kualitative, Klose është një pozicion të tillë tani. Klose është golashënues që renditet i dyti në ranglistën e golashënuesve. Domethënë një parish Ronaldo i Brazilit me 15 gola, i dyti është Klose, 14. Normalisht, edhe nëse nuk do të ishte në këtë situatë të mirë që ka shfaqur te Lazio, ati jepet një rast i hartë tani për ta kaluar këtë rekord. Do me thënë, Ronaldo është me 15 gola kryeson listën, ky është me 14, ka për të zhvilluar minimalisht, ka 3 ndeshje në përgrupe, në grupet, po ne presupozojmë që Gjermania të ikë larg. Është një rast i mirë, së paku të shënoj 2 gola, do të kemi një rekordmen tjetër, pasi do kemi një Klose që do të na drejtoj këtë. Do të kemi edhe një European, se për i të vërtetë se këto kampionatet botërore janë edhe një garë midis
midis Amerikës Latine dhe Brazilit. Do të thënë kjo gara konsiston është një garë kemba kemës dhe dhemë për dhemba, si të themin, është 8-8, sepse po të shofim edhe kampionatet botërore, do me dhe në 19 kampionate, 10 i ka fituar Europa, 9 i ka fituar Amerika Latine. Do me dhe edhe në balansë, edhe është një garë, kështu një luftë e pashfaqe, po që normalisht ekziston. Shifrash. Edhe kjo është një luftë tani, është Ronaldo në kryeson atë listën e golshënuese me 15 gola, Klose është me 14. Ronaldo nuk luan, e ka lënë futbollin, kështu që Klose ka mundësirat që ta kaloj këtë. Cila është struktura e këtij botërori? Struktura është, domethënë, në kampionatin botëror marrin pjesë 32 ekipe, 32 shtete, edhe ekipe përfaqësuese, e cila do të kampionati fillon në datën 12, pra ditën e njëjtë, në orën 22, fillon në San Paolo dhe mbaron në datën 13 në orën 16, mos gaboj, dhe mbaron në Rio de Janeiro. Janë zgjedhur dy simbolikat, dy djepët e futbollit brazilian dhe botëror. Domethënë aty ka bërë epokë futbolli, aty kanë dalë talente në për këto qytete, janë qytetet që kanë pasur atë geton e që kanë pasur atë polarizimin e shoqërisë dhe futbollistët kryesisht kanë dalë në këto qytete. Që e kanë traditën tani futbollin. Ka lëvizur mirë, le të themi, gjatë gjithë kohës. Po, vetiu ka qenë edhe burim të ardhshëm. Këta duhet të kemi parasysh që ne kemi dy kampionate botërore, kemi atë sportiv që është ky që na shfaqet në flasim, po kemi një botëror financiar, domethënë kemi një boom ekonomik në Brazil në këtë kohë. Është ky shkaku i thamë që bëjnë këto greva sepse kërkojnë që të përfitojnë. Është tashmë ky është supremacia e futbollit. Domethënë ka ndërthurur spektaklin me fitimin financiar, me fitimin ekonomik. Sepse dhe në kapitalizëm këtë nuk e përcakton dot. Thoj sa duash ti që do më i miri në sportet është atletika. Thoj ti është atletika, por nuk ti jep të ardha vetiu dhe sfumohet ai. Nuk e kundërshtojmë si sport, se është mbreti i sportit, po qëndron mbret në letër, jo, faktikisht futbolli e ka sfumuar, do të thënë ka ndërthurur atë që ka nevojë kapitalizmi, ka ndërthurur spektaklin me të ardhat financiare. Do të thënë qëndrojmë tek struktura. Do të kemi 32 ekipe, nga 64 ndeshje do të zhvillohen gjithsej. Do të thënë kemi ndeshjet e para, kemi 8 grupe në 4 ekipe përfaqësuese, nga të cilat në 32 do të dalin në 16, do të dalin 16 ekipe. Pastaj me sistemin e eliminimi, këto ekipe do vazhdojnë me njëra tjetër sipas një kalendari të para përcaktuar, korrekt, edhe derisa do të vim në finalen që nuk e di me keni tifozës, që ta ne nuk i shfaqim këto shihet futbollistike, megjithatë ju më ke jeni? Unë besoj që Argentina do të në fakt më kujtove Messin në kryesisht në botëror nuk para shkëlqen, nuk e di pse. Po, kështu kanë. Në 2010 nuk ka shënuar asnjë gol. Unë nuk e kur Argentina u eliminua nga Gjermania apo jo? O, më vuren në pozitë vështirë. Kur në 2000? Në 2010. A mendon ti se do të ketë të vijushmëri apo do të marrë veten? Jo, unë tifoz nuk jam në Messi ose në Messin në Argentinë, po Argentina është një Argentina është një inkubator futbollistësh që nuk e bëjnë këtë bujë që bëjnë brazilianët. Domethënë kanë nxjerrë futbollistë të Maradona është Maradona, Batistuta, Kempes janë futbollistë të historisë që kanë bërë historinë e traditën e tani me Messin. Pikërisht është kjo. Tani unë mendoj që Messi nuk e ka gjetur vërtetë kjo është, domethënë përfaqësimet që ka bërë Messi me kombëtarin kanë qenë nul, kanë qenë të edhe madje ishte edhe akuzuar nga tifozëria argentinase për një neglizhencë. Po unë nuk mendoj që është neglizhencë, këto raste ndodhin. Ka shumë raste që një futbollist është shumë mirë në një grup edhe vetëm në grup tjetër ti nuk e gjen veten. Edhe këto kanë ndodhur nëpër ekipe të ekipeve të Championsit atë. Kemi Fabregasin që ishte yll tek Arsenali, erdhi tek Barcelona po kërkon tashesi. Kemi
plot raste futbollistë që nuk e kanë gjetur veten kur kanë ndryshuar. Me të ka qenë një familje, kanë qenë të naturalizuar dhe edhe kur kanë vajtur në një ekip tjetër kanë qenë jashtë loja. Edhe këtu e fuse këtë rastin e Mesit. Nuk besoj që e kanë neglizhent, sepse shumë Mesi është në një situatë që futbollin e los për pasion. Nuk e pjesën ekonomike nuk besoj që Mesi ta ketë vendin e dyshim ose të luaj për të protestuar numrin e eurove që kanë në bankë. Jo. Ai është një futbollist i pjekur, futbollist që e ka arritur shpejt këtë emrin dhe këtë të ardhë financiare. Mendoj që ndoshta dhe i këtë radhë do të jetë. Ke besim, shikoj që ishme afeksionuar me të. Patjetër. FIFA ka vendosur disa rregulla për tifozërinë dhe për mënyrën se si duhet komportohemi në këtë botror, për të mos bërë shumë bum apo edhe për të mos qenë krejt indiferent. Cila ka qenë ajo mesatarja që kanë vendosur ata? Po, normal. Zhvillimi i kampionatit botror që bën në Afrikë në vitin 2010 sot një problematikë për shumë futbolistë, për posë pjesës tifozëve. Do të thënë, përdorimi vuvuzela atyre burieve që karakteristike të shteteve afrikane e çoi në padrushmëri atë kampionatin ndeshjet. Do të thënë, është stresi vajtit të futbollistëve, të cilët po ankoheshin edhe nuk po shfaqin ato vetitë e tyre më të mira. Edhe do me thënë, kjo kritik, tani, si gjuket të ranë, veshtë asaj dhe njëndër ato kufizimet që ka bërë FIFA, ishte dhe kjo që do të nëllohen vuvuzelat, ose ato buriet, bilbilat, fishek zjarët, madje dhe flamur të i përcaktoj, nuk do të ketë flamur gjigant që të kapin, që të mbuloj gjithë tribunën, sepse njërëzit të rinë poshtë. Do me dhe në edhe për masat e 2.5 diçka tjile ka vendosë edhe ato pakot. Do me dhe në stadiumet e reja ato sedilit, ato stolat kanë edhe ashtu, kanë posht, kanë një tip sirtari. Do me dhe në edhe kësë sirtari lëviste 25 cm 30 edhe materialit që du të mbajnë në këto tifozët du t'jenë në brenda kësaj për masë, 25x25x25, më dhe një kubë që fëdhet në të e. Jo, ujë, diçka më shumë, po që me të ne ka bërë kufizime, dhe për këto një kosisht edhe do të kryoj një kujdes të jashtëzakonshëm për këto bluzat që mbajnë tifozë, që mos jenë me përmbajtje raciste, a me raciste kundër një shteti, kundër ngjyrës, a gjinisë, a këtëm. Dhe me të ne, edhe këto janë korektësisht të zbatushme, sepse ka ato, atë që do të tosha unë për këte kampionat bëtëror. Gjenda shkjo që vetë të ardhërët e FIFA-s janë të tila që si asnjëherë tjetër ai ka shtuar këto të ardhërët, dhe në 37%. Dhe me të ne, kush janë këto të ardhërët? Këto të ardhërët janë që ato që do të stimulojnë ekipet. Dhe me të ne, ekipi kampion i botës do të marrë 27 milion. Aji nën kampioni, me thënë, merë diku të 18-ta, edhe këshu me ratë, po gjdo ekip merë dhe në 5.6 milion euro, sa vetëm duke qenë pjesëmarrës i kampionatit botëror. Tani kjo në këto, që shë drejta në këto evente kombëtare, kjo vlera monetare nuk është se ka në një fuqit madhe, sepse të gjitha futbolist janë pjesëmarrës aty, nuk është se e kanë primare fitimin ekonomik. A mund të ndodhi, sikur se ka ndodhi, ja, dje, po, fix dje, të djelë në ekipi Kamerunit nuk ka udhëtuar për në Brazil. Do me dhe në shkaku ishte sepse për parës që të njësërsh i kërkoj presidentit a kryeministit, i kërkoj sasin e lekve që i kanë premtuar. Po kjo nuk është e vleshme për Gjermanin. Gjermanin nuk besoj se një futbolist Gjermana, oso ekipi Gjermana, Amerikan, ta zërë në gojë sasin e euroj që i premtojt ose që do japi, sepse me dhe në prandaj janë e të bukura këto takimet e përfajsuseve, sepse nuk kanë brenda pjesën e interesit ekonomik. Do me dhe në aty nuk mund të qedohet, nuk mund të shitet, të trokohet, nuk mund të trokohet. Para se të kalojmë linjën në studio, do doja të merja opinionin tuaj përsa e përket sa mund të favorizoj fakti fitorin e Brazilit, fakti që luhet këj kampionat të aty? Kam frikë se do është tifozë me Brazilin.
Po Brazili është në ata të kuotuarit për të fituar kampionatin, po është jo, nuk, unë mendoj që janë 4-5 ekipe që janë të barabarta. Sa ndimon, nuk e ndimona, kshuna, nëse do lozësh në, nëse Tirana do lozin Peqin, atëre ndimosh Peqin, po atë janë futbolistë. I kalibri dhe? Pa, kalibri, kanë në zjenë gjaku komtar, gjithë atëre, nuk janë Kameruni këto, që shpëllafosin me që shpëllafosin me që nuk nisen pa marë paret, atëre, do me thënë niveli... Sigurisht është niveli shoqëror, apo jo niveli social i një vendi? Niveli, pa tjetë, po niveli i futbolistëve, i këtyre është i tillë, i ekipe është i tillë që është po thua se i barabartë, pa dyshim, me një centë më shumë Brazili, ku nuk preshtohet edhe kjo mbështetja që do të ketë na tifozëria vendase. Do të kemi mundësi të njihemi me tjera zhvillime hap pas hapi me anë të këtij botrori, do të jesh në dispozicion, na e premto këtë sepse do të kemi nevojë të dimë shumë. Megjithatë, besoj se këtu ka ardhur fundi dhe për sot kësaj lidhje. Unë falenderoj shumë ty për kohën dhe për gjitha informacionet që na solle. Disa e dinin, disa nuk i dinin, po është bukur kur i marrim kështu në mënyrë profesionale. Mirë, faleminderit ju, jeni shumë të mirë. Miq të mi, ndajmë faleminderit në një tjetër lidhje nesër. Faleminderit, mirupafshim. Kemi marrë informacionet para prake, se si janë pritshmërit, faktën nga këta specialistë cilët kanë ndjekur se çfarë ka ndodhur në të gjitha proceset e kampionateve sigurisht botërore. Megjithatë, emocionet e vërteta do të fillojnë dhe ne do t'i komentojmë edhe konkretisht referuar ndeshjeve. Kemi fatin që të ndodhi një ditë para, t'i komentojmë të nesërme në transmetimin e One Morning. Do të shkojmë një herë tek muzika e mirë, për të vjuar më tej minuta goxha interesante.